Zotë Sheu? Logika qëndron. Ideja është që pritej që në momentin kur gjykata e apelit ja dha vulën grupimit Alibej, e gjitha që vjen mbrapa ka efekt domino. Dhe më thonë, ne mund presim, mund pritim çfarë lloj efekti domino dhe ky është një ndër efektet domino. Pra në pak fjalë është ta shkatrosh demokracinë me ligjet demokratike, sepse po ta shohësh edhe komisioneri gjithë thotë bazuar mbi ligjin këtë. Sigurisht që është një akt i shëmtuar, por unë e shoh si pasojë atë, do të thonë, e shoh si pasojë e një konflikti të hershëm i cili sigurisht do të çonte dhe do të sillte në këtë situatë. Okej. Okay. Përveç asaj që u tha, dakord me të dyja këndvështrimet, sigurisht jam totalisht dakord. Por duhet shtuar edhe fakti që këtu kemi një heshtje të ndërkombëtarëve. Dhe kemi dy, po. Okay. Ju prisni që të kishte një reagim nga ndërkombëtarët edhe për këtë. Do të ishte, nëse do të ishte situata ashtu siç duaj, ndërkombëtarët do duhet ndërhynin, qoftë me deklarata, qoftë edhe përpara dhe të pengonin sepse kjo sigurisht e pengon një pjesë të madhe, pavarësisht se unë nuk kam kontestimet e mia për sa i përket pjesës foltore të tjerë, por kur shfaqet për demokraci dhe përfaqësim, sigurisht ata kanë të drejtën dhe do të kishin drejtën që të kishin komisionerë aty. Dhe ndërkombëtarët do duhet të ndërhynë siç kanë bërë shpesh herë për të shpëtuar le të themi sistemin. Ajo që më çudit dhe jo fare, po po e them një metaforike, është heshtja e tyre. Pra kemi një heshtje ndërkombëtarëve, të cilët nën kuptojnë në metaforë, shikoj unë duam ta quajmë ta çojmë luftën deri në fund me Sali Berishën dhe për këtë s'ka problem se dhe mund ta prishim. Se nuk është vetëm Sali Berisha, është një opozitë të shumë njerëz të tjerë nga mbrapa. Pastaj këtu pastaj hyn në lojë ideja që kur Sali Berisha tha unë nuk do të përzihej partinë në çështën tim personale, dhe ai e përfshiu partinë personale, atëherë gjithë pasojat dhe efektet domino që do vinin masi vitit e sa, do të përfundonin. Janë këto që po shohim ne me këto. Në krau tjetër është rama, pastaj sigurisht që fërkoduar sepse është një situatë perfekte, cilën ai administron përmes ligjeve që shkatrojnë demokratikisht, shkatrojnë pikërisht demokracinë.